Mirëdita të gjithëve, ju faleminderit për interesimin që të ndiqni këto takime konsultative për konstituimin e institucioneve të legjislaturës së 11 të dalur nga zgjedhjet e parakohshme të 7 qershorit si vjet. Me kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, Bedri Hamzën, u takuam së pari në këtë round të këtyre takimeve, me qenë se është edhe subjekti i dytë me numrin e deputetëve pas lëvizjes vetëvendosje si fituese. Unë e falenderoj kryetarin e PDK-s Hamza për këtë takim, i cili ishte takim i parë dhe konstruktiv që kaloi në atmosferë të vullnetit, të interesimit për t'i dhënë institucione të reja Republikës së Kosovës në përputhje me vullnetin e popullit. Aktualisht unë nuk mund të them që kemi ndonjë rezultat konkret, ndonjë të arritur që do të mund të ndaja me publikun, por në të njëjtën kohë duhet të theksoj që me kryetarin Hamza jam takuar 2 herë gjatë dimrit si vjet, nuk jemi takuar asnjëherë në pranverë dhe ky ishte takimi i parë në këtë verë. Uroj që kjo frymë e konstruktivitetit të mbizotroj edhe në vijim dhe në përputhje me afatet kushtetuese të arrijmë që t'i konstitutojmë institucionet dhe në këtë mënyrë vendit t'i japim edhe kryetar kuvendi, edhe qeveri të re, kryeministër e po ashtu edhe president të ri. Pra, për bindjen time, vullneti është aty, atmosfera konstruktive duhet të vijoj të mbizotroj dhe në këtë mënyrë do të mund të jemi megjithatë optimist për rrugën përpara. Unë sot në pasditën e vonë do të takoj edhe kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjikun, dhe të shohim që si 3 subjekte të mëdha, të cilët së bashku kanë le t'i mbledhim me shpejtësi 93 deputet, pra 53 vetëvendosja, 22 PDK-ja dhe 18 LDK-ja. Ne kemi numrin e mjaftueshëm të deputetëve që të konstituojmë të gjitha institucionet e legjislaturës së 11.